Këngëtarja e njohur shqiptare Albërie Hadërgjonaj është një artiste që nga mosha e re ka triumfuar në industrinë e muzikës. Por jo vetëm në muzikë, ajo sot është një shembull që duhet ndjekur nga brezat e rinj. Albërie Hadërgjonaj komentohet shumë edhe për bukurinë e saj dhe për kujdesin që ka ndaj vetes, duke ushtruar fitness, si dhe duke kuruar veten në çdo detaj. Ju nuk do ta besoni, por Albërie Hadërgjonaj ka plot 51 vite jetë dhe duket në super formë. Na do t'ju themi se ajo është mjaft aktive në rrjetet sociale, ku i përditëson fansat e saj me çdo aktivitet që ajo kryen si nga jeta profesionale, por edhe nga ajo personale. Nga burime të sigurta bëjnë me dije se Albërie Hadërgjonaj po punon për një projekt të rëndësishëm që pritet të dali para se të nisë sezoni veror, andaj nuk na mbetet gjë tjetër veçse të presim.